Ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani zhvilloi sot një takim me banorët e zonës së plazhit në Durrës, të cilët kanë mbetur të dëmtuar rënë nga tërmeti i 26 nëntorit. Saliani tha se shteti duhet të kishte solidaritet me njerëzit, por Edi Rama po bën show me banorët. Gjatë takimit me banorët e një pallati, ish deputeti tha se nuk po verifikohet nga inspektorët dhe nesër do të kemi mundësi për ta ripartuar. Banorët i thanë Salianit se janë larguar nga banesa dhe se ata jetojnë tek të afërmit për shkak se apartamentet janë të pabanueshme. Madje ata thanë se nuk kanë marrë as bonuksin e qiras nga bashkia e Durrësit. Banorët kanë filluar të rikonstruktojnë vetë banesat e tyre. Deri tani bashkia e Durrësit ka miratuar bonuset e qiras për 13.100 familje, ndërsa pritet që numri të shkojë në 2.500 familje.